Por duke se nuk ka dakordsi brenda Partisë Demokratike për dalë me kandidat për bashkët në zgjedhjet vendore, në një intervistë për Erla Now, Seli Berisha refuzoi propozimin e bërë nga i mandatuari i grupit parlamentar Gazmend Bardhi. Berisha tha se nuk lëviz nga organizimi prej tyre i primareve dhe vota e tyre do të jetë përcaktuese, nuk mundet që sondazhet të zëvendësojnë votën, ka thënë Berisha. Seli Berisha i kërkoi grupit të drejtuar nga Ali Beja të dalin si fraksion brenda Partisë Demokratike, duke i garantuar se do t'i respektojë ata. Ata kërkojnë sondaje, do pra, kandidatit përcaktohet me sondaje. Pra 50% me sondaje, 50% me primare. Jo, më falni birot. Ore, për diskutuar me këta, të gjitha diskutohen. Por reale, të thush që të bëjmë pollën gjithë Shqipëri, është absolutisht e pamundur se s'kemi para. Ne jam tarë një votë, në qofë se përcakton vota, përcakton vota. Unë do doja pollë, po s'ka parë për të bë pollë. Propozimi, urdo, bëjmë pollë, aty ku mund të bëhen, por primaret do përcaktojnë. Ai që del nga primaret, cili do tjetë ai, do respektohet. Unë nuk mund të them se polli ka forcen e votës. Nuk mundet që polli të zëvendësoj votën, duhen të jenë, nuk mundet me unanimitet vendimi, nuk ka vendime unanime. Se, po blokimi, nuk ekziston vendimarrës në botë që s'ka zhbllokimin. Në të thotë cilë është zhbllokimi. Në qofë se duen të kryojnë fraksion, nuk ka nevoj fare t'i lutën Sali Berisha t'ja din për mderë. E ka statutin. Nuk e njojnë statutin, zoti Berisha, të 11 djetori në grupi. Tu ka patur zotin Gazmend Bardhi në një konferet, në intervist? Kjo parti, zoti Bushati, ka dy gjëra, ka dy nene. Një nene për fraksionet, dhe nuk ka nën për përjashtimet. Baza për bërëshime se fraksion po shpallën në mes të lojës. Dhe jo, ti... Njifen, që në po, fillim prit, që janë kundra. Prit, jo, dakor, po, shiko, për të një orë do të deklarohesh. Do të thurë që unë jam fraksion, zotëri. Po, për të deklaruar, dikush që ka fuqin më të madhe, duhet kryoj dhe frymën. Po, se asli... këtë që më thoni ju, unë ja kam thënë këtyre që mund të bëhen fraksion. Dhe disi thonë, po që fraksioni mund të ketë statuti, thonë, po ne kemi me shëmbuj Sali Berisha si që ja bëri Eduard Selamit, të nëzirë dy atjes të letë të yshtë e dera. Po, në re, mo, shikor, që tani, adonë, falinu. Se e thash këtë shëmbuj, e thash që ta shtysh di këtë bëhet dhe fraksion, duhet kryosh një klim, duhet japë pështë ca garanci, dhe këte bën aji që ka fuqin më të madhe, jo më i voglë. Po, në qofë se është heqë neni, statuti i më parëshëm kishte nënë e përjashtimit, jam unë që kam heqë nënë e përjashtimit. Ata mund të gjykojnë çfarë të duan, por nga statuti ishte dhe u hoqë nënë e përjashtimit. Një, e dyta, çfarë kërkon për fraksion? Kërkon kurajun të thurë që unë jam fraksion. Duket sikur të gjithë bëjnë sikur nuk e shohin problemin. Tani ata nuk thonë që jemi fraksion, po thonë jemi PD-ja zyrtare. Do vi momenti kur PD-ja do regjistroj kandidatët e vetë në zgjedhje. Jo, shiko, pastaj nëse ajo është, shiko, edhe si do të regjistroni ju zoti Berisha? Kjo është biseda absurde. Po s'është biseda, kjo ka biseda absurde. Edhe gjithë shqiptarët janë bërë kryesore, do vi momenti që PD-ja duhet të regjistroj kandidatët në zgjedhje. Ju nuk i regjistroni dot, si do t'i regjistroni? Erla, në koalicion me Partinë e Lirisë? Një nga shkaqet e armiqësisë sonë absolute me Edi Ramën është ajo që bën me logon tonë. Me kë? Me faktin që gjykata me logon tonë, një më gjykata, se qa gjykata, po, qa gjykata, është Edi Rama, ku ka gjykata? Tu është vetëm Edi Rama.